Ndonë se vetë kishte lejuar median të jetë pjesë e mbledhjes e komisionit të jashtëm të drejtuar prej saj, Artadade u ankua duke akuzuar një prej operatorve në sallë se po xhironte shkresat të deputetëve. Në qoftë se mbyjnë një vërejtje për kameramanit, ju s'keni punë, sepse ka gjithkohë që e mban kamerën ke materialin. Kur operatori u shprej gatshëm t'i tregojë të gjitha xhirimet kryetares për ta bindur mbi akuzën e padrejtë, Dade u irritua dhe i mohoi të drejtën e fjalës, ndonse ishte vetë ajo që kishte pezulluar mbledhjen duke e fajsuar publikisht. Mund të kthej materialin me zonkasi, dokument xhirom, atë do të kushtojë publikisht të gjithë këtu. Ti të kërkosh Po pse atë nuk ka? Para një që si i lejuar fare të flasësh. Nuk i lejuar të flasësh kështu. Ti po jashtë apo të ndi po jashtë? Ti po jashtë. Kamera jote do dali po jashtë. Di për jashtë se flasim pastaj. Shkoam ku ti duash. Di për jashtë. Po mund ta mund. Ti s'ke mund flasësh, si mund flasësh këtu ti more? Di për jashtë, di për jashtë. Ti m'akuzon. Di për jashtë. Ti m'akuzon. Di për jashtë apo të? E pakënaqur, operatorit i vendosi edhe veto të përhershme. Edhe s'ke mund ta mund këtu komision. Faleminderit. E kemi dhe me kolegët e opozitës të çështje, sepse kërkojmë materiale paraprakisht. Nëse materiale vi për deputetët, sikurse ne ishmë ndarë edhe në mbledhje paraprake që kishin bërë me Kosovën, janë materiale për deputetët, nuk janë materiale për media. Kur të kemi konferencë për shtyp dhe e shikojmë të arsyeshme, ja japim edhe media. Gazetarët u vinë të ndjekin komisionin, nuk vinë të mbajnë kamerën ka gjysore që e mbaj kamerën e materialit. Pas kësaj të gjitha mediat braktisën mbledhjen. Në radhë parë më shpreh keqardhjen për ato që ndodhi pak më parë. Nuk duhet isha këtu, dhe ju nuk duhet ishit këtu, duhet ishit brenda sallë, duke krijuar transparencën e nevojshme që publiku të njohet, të njihet me çfarë ka ndodhur. Absolutisht është e dënueshme fakti që një media nxjerrët jashtë nga komisioni, nga ana tjetër mendoj që i shërbehet opinionit publik duke bërë transparencë duke qëndruar në komision. Përndryshe, gjithçka që thuhet atje, si nga ana qeverisë, si nga ana jonë, nuk informohet askush dhe nuk i shërben askujt. Me largimin e medias, edhe opozita nuk u kthye më në mbledhjen e komisionit të jashtëm.